Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Aksident në Misto Mame, aksidentohet një kalimtare, drejtues i braktis makinën dhe largohet. Një aksident ka ndodhur në krye qytet ku ka mbetur e plagosur një grua. Sipas informacioneve paraprake, aksidenti ndodhi në zonën e Misto Mame, në rrugën Besimalla, ku një automjet ka përplasur një grua kalimtare. Më pas shoferi, sipas dëshmitarve, rreth 17 vjeç, doli nga mjeti dhe u largua me vrap. Policia ka identifikuar drejtuesin dhe po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Më datë 28/4/2021, rreth orës 13:40 në rrugën Besimalla, mjeti me drejtues shtetasin e mitur me iniciale KL ka aksidentuar një këmbësore rreth moshës 50 vjeçe, e cila ndodhet në spitalin kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Grupi jetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.